Tre çështje dëshiroj sot të ndaj me kuvëndin dhe përmes kuvëndit me qytetarët, duke pas parasysh natyrën e kësaj seancet muajt që i kushtohet problematikave të terenit pas javës së gjithë deputetëve në teren. Spari dëshiroj të ritheksoj edhe njëherë domosdoshmërinë që qytetarët të mos i referohen burimeve jo zyrtare lidhur me koronavirusin dhe të mbrohen në radh të parë nga infodemia, e cila, siç e nënvizon Organizata Botërore e Shëndetësisë, përbën një kërcënim serioz në gjithë përpjekjen për të përballuar epidemin. Infodemia është epidemia e lajmeve të rreme, e të dhënave të falsifikuara apo të fabrikuara, e klikimeve maramëndëse në burimet të infektuara të informimit, për i cileve qytetarët duhet të ruhen dhe të mbrohen vetë, dhe të ruhen dhe të mbrohen me vetëdijen se të gjitha këto burime të infodemis shkaktojnë ankth, shkaktojnë pasiguri, shkaktojnë alarme, krejtësisht të pa këshillueshme në kushtet kur duhet përballuar epidemia. Së dyti, e dhëna e fundit zyrtare lidhur me vdekshmërinë e personave të prekur nga koronavirusi ka rënë nga 3 në 2.3%. Pra 2.3% e të prekurve kanë humbur jetën, ndërkohë që e gjithë pjesa tjetër, pra 97.7% e ka përballuar dhe e përballon pa pasoja për jetën këtë epidemi. Kjo është shumë e rëndësishme për ta mbajtur mirë parasysh, sepse nëse shohim efektet e infodemis, fjala vdekje, lajmet për të vdekurit janë eksponencialisht më shumë se sa fjala shërim apo lajmet për të shëruarit, por realiteti është krejt ndryshe nga çfarë mund të perceptohet nëse hyn në kanalet e informimit pa maskën e vetëdijes. Dhe duke folur për maskat, thirrja që bën Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe thirrja që përsëris dhe unë këtu është mos rrenni për të bler maska, mos harxhoni lek për maska. Maskat nuk mbrojnë, personat nga prekja. Maskat janë të dobishme për personelin mjekësor, janë të dobishme për vetë të prekurit dhe janë të dobishme për ata që u shërbejnë personat të prekur. Për tjerët nuk kanë asnjë dobi dhe nuk mbrojnë nga asgjë. Që t'jemi të qartë që gjithë histeria për të bler maska dhe për të maskuar që ka përfshirë gjithë botën është thjesht dhe vetëm harxhim i kot i parave dhe mbushje e arkave për ata që prodhojnë dhe shesin maska. Nga ana tjetër, në Shqipëri, Ministria e Shëndetësisë ka 1 milion dollar plus për të adresuar të gjithë problematikat dhe sot Ministria e Shëndetësisë numëron 1.2 milion maska të shpërndara apo të marra nga qytetarët, cilat do mbeten si relike aty për të kujtuar se një ditë kaloi këtej, që s'ka kaluar akoma, në fakt se s'kemi asnjë rast të verifikuar një farë epidemie që quhej koronavirus.
Përsa i përket trajtimit të përditshëm dhe të përminutshëm të kësaj problematike nga Ministria e Shëndetësisë dhe gjithë sistemi i vënë dispozicion për të përballuar këtë kërcënim, 31 testime të kryera në persona me simptoma të dyshimta dhe të ngjashme me ato të koronavirusit kanë rezultuar negative, pra asnjë prekur deri tani. Ndërkohë që në numrin 127 urgjenca kombëtare kanë dispozicion mjek dhe infermier, jo centralist, mjek dhe infermier që përgjigjen, trajton 1400 thirrje në ditë, kryen verifikime për të gjitha ato raste kur shpjegimet e telefonuesve shkaktojnë dyshim, dhe nga 400 verifikimet kryera asnjë rast nuk rezulton i prekur nga koronavirusi. 16.000 kontrole janë kryer në pikat kufitare. Vazhdon të jetë i gjithë sistemi i angazhuar në funksion të parandalimit të përhapjes, duke pasur gatishmërinë për të bërë identifikimin e rastit parë që ende nuk është shfaqur, dhe është shumë e rëndësishme ta mbyll këtë çështje të parë duke përsëritur për gjithë qytetarët, mos u alarmoni nga infodemia, qëndrojeni larg lajmeve dhe informacioneve jo zyrtare dhe vendosni mask në vetdije për të përballuar rezultate dhe klikimeve kuturu në për portale që flasim vetëm për vdekje edhe për fundin e botës. Fundi i botës nuk po afron dhe koronavirusi nuk kërcënon të sjellë fundin e botës. Përkundrazi, duhet pasur parasysh që statistika e deritanishme mbi personat që për fat keq kanë humbur jetën tregon se koronavirusi prek më të moshuarit fare në mënyrë shumë kërcënuese për jetën, prek të sëmurët dhe deri tani është ka përzier me sukses të plot nga fëmijët dhe nga personat e shëndetshëm. Çështja e dytë që dua të ngre si një informim i rëndësishëm besoj është se kemi filluar të angazhojmë një grup për të angazhuar 300 nxënës të shkollave profesionale të viteve të treta dhe të katërta të lidhur me fushën e ndërtimit dhe për të filluar trajnimet e tyre në mënyrë që t'u japim mundësinë të përfshihen në punën për rindërtimin dhe njëkohësisht përmes kësaj pune të fitojnë një eksperiencë të drejtë për drejtë në kantierët e rindërtimit. Ashtu si kundër, në ditën vijim, Ministri i Shtetit për rindërtimin do të publikoj në faqen e dedikuar të informacionit dhe transparencës për rindërtimin një thirrje të hapur për të gjithë ata që kanë një njohuri në të gjitha proceset e ndërtimit dhe që duan punë. Sado absurde që duket, është fakt që një nga sfidat më të mëdha të këtij procesi është nevoja e madhe për punë, për punonjës. Ky proces do të hapi shumë vende pune dhe këto vende pune kërkojnë punonjës me një kualifikim caktuar në të gjitha proceset e ndërtimit. Që do të thotë që ne nga njëra anë jemi të përgatitur të kryejm trajnime për gjithë ata që kanë nevojë për një trajnim plus, nga ana tjetër jemi të sfiduar nga fakti që ndërkohë që
ka shumë mankesa, s'kemi punë, s'kemi punë, ka shumë vënde pune dhe do kryohen nga këtë proces shumë vënde pune tjera të cilat mbeten bosh për shkak se ata që ankohen që s'kam punë, duan punë shteti, kryesisht, ndërkohë që kemi nevojë për punë me krah të kualifikuar. Dhe nga ana tjetër dua ta bëj me dije se qeveria do të imponojë që kompanitë e ndërtimit të vendosin një pagë për të gjithë ata që do përfshihen në procesin e rindërtimit të barabartë me pagën mesatare që paguhet në Shqipëri, e cila është 420 euro. Do të negociojmë me kompanitë dhe do të pranojmë të ulemi vetëm në ato raste kur do të jetë arsyetuar ulja dhe asnjëherë nuk do pranojmë që kompanitë të paguajnë për punëtorët pagën e sotme minimale apo diçka mbi pagën minimale. Paga për të gjithë ata që do të përfshihen në procesin e rindërtimit do të jetë e imponuar nga qeveria mbi kompanitë dhe do të jetë rreth pagës mesatare që është sot në Republikën e Shqipërisë. Natyrisht me të gjitha sigurimet e nevojshme. Por fal ligjit që kemi kaluar në këtë parlament, ne do të hapim kufit edhe për punonjësit e huaj, pra kufit kanë qenë të hapur, por kanë pasur procedura të tmerrshme burokratike, ndërkohë që tani do t'i japim mundësi kompanive që të rekrutojnë punonjës huaj për të ardhur për të punuar në Shqipëri, në rast se kjo nuk do të mund të jetë nevojshme si pasoj e vendeve të punës që nuk plotësohen me punonjës vendas. Kjo është një sfidë e madhe e të gjithë rajonit, kjo është një sfidë e madhe e gjithë Europës lindore, po themi. Dhe në këtë sfidë ne kemi mundësinë që me avantazhin e krijuar me një procedurë tërësisht të lehtësuar prej vetëm 7 ditësh për marrjen e punonjësve nga jashtë, të kemi punonjës nga jashtë në të gjithë sektorët që kërkojnë punonjës dhe që vuajnë shumë për mungesë të krahut punës si pasojë e thash e refuzimit të shumë kujt për të punuar në sektorin privat në pritje të një pune në shtet. Puna në shtet është një punë që i është lënë perspektivës studentëve ekselent apo të atyre të cilët vinë nga eksperienca të suksesshme të tjera. Kështu që shtigjet për të punuar në shtet fal partis, fal krushqis, fal xhepit do të shkojnë duke u ngushtuar deri në mbylljet plot dhe siç e kemi parë pas paktit për universitetin, punësimet në administrat tani më janë punësime që e kanë fokusin tek ekselentët. Vitin e shkuar janë punësuar me qindra, këtë vit përsëri së shpejti bëhet hapet thirrja e re dhe përsëri studentët që vinë për të trokitur në dyert administratës me nota që i konsiderojmë pjesë të trajtimit të ekselencës, pavarësisht se është më e gjerë se sa thjesht ekselenca, 9-10, janë ata të cilët e kanë derën e hapur dhe që do të konkurojnë për vendet e punës. Dhe natyrisht në këtë proces ne duam që jo thjesht të riparojmë dëmet dhe të mbyllim plagët e tërmetit, por të bëjmë një kapërcim të rëndësishëm për ekonominë e vendit. I kemi tani të gjitha kushtet për ta synuar këtë. Kemi bazën solide të krijuar në këto vite.
kemi dhe hapsirën e rëndësishme të frymëmarrjes që është krijuar nga suksesi i jashtëzakonshëm i konferencës donatorëve dhe shumë shpejt, siç e kam thënë, ne do të paraqisim planin e ri ekonomik për vendin duke synuar që të adresojmë të gjitha potencialet e fjetura dhe nga ana tjetër që ta kthejmë rindërtimin në gravitetin e një bumi zhvillimi ekonomik dhe social, në kuptimin më të vërtet të kësaj fjale, me shumë më tepër investime dhe patjetër edhe me një rritje të konsiderueshme të të ardhurave. Në këtë aspekt, amnistia e përgjithshme fiskale dhe penale, që shpresoj do të ketë mbështetjen e plotë të parlamentit pa dallim ngjyrash edhe përkatësisht partiake, është një domosdoshmëri për t'ju dhënë të gjithë shqiptarëve që prej 30 vjetësh kanë punuar dhe jetuar me punë ndershme në emigracion apo në vendin tonë, të gjitha kategorive mundësinë që të formalizojnë të ardhurat e tyre nga puna, duke formalizuar të gjitha ato ardhura që nuk i kanë deklaruar për 1001 arsye dhe duke i futur paratë e tyre në bankat e vendit. Ashtu sikundër edhe formalizimin e të gjitha aseteve të tyre. Dim shumë mirë që në këtë vend ka shumë asete të pa formalizuara ose asete që nuk janë në emrin e të vërtetëve. Të vërtetët do kenë mundësinë që të shfaqen dhe të formalizojnë asetet e tyre, në qoftë se nuk duan që pas përfundimit të amnistisë asetet e tyre të jenë objekt i ligjit për asetet kriminale. Do trajtohen njësoj si asetet kriminale. Nuk është e mundur më që vendi të mbaj në kurriz peshën 30 vjeçare të pasurive kriminale. Këtë çështje ne e kemi adresuar dhe në këtë front kemi filluar një betejë që do ta çojmë deri në fund. Për fat mirë, institucionet e reja drejtësisë që kanë hyrë në këtë proces dhe posaçërisht SPAK-u janë vënë në lëvizjet plot dhe po provojnë dita ditës se janë drejtim në dur. Të gjitha dosjet me kërkesa për sekuestrim po trajtohen nga SPAK-u dhe vendimet e para të gjykatës speciale janë shumë inkurajuese, që askush nuk do të shpëtoj nga rrjeta e OFL-s dhe e drejtësisë lidhur me asetet e vëna me krim, por natyrshëm kjo ka krijuar një pasiguri e cila nuk ka bazë, sepse OFL-ja nuk ka subjekt të veprimtarisë vetë askënd tjetër përveç atyre që kanë kryer krimet e parashikuar në ligj, por ama duke ditur të gjithë ata që janë shqetësuar se kanë para të fituara nga puna në Xez, se kanë asete të pa deklaruara, janë vënë në një lloj pasigurie. Për të adresuar këtë pasiguri dhe për të njohur të drejtën e formalizimit të gjitha atyre që vinë nga djersa e punës ndershme, të gjithë emigrantëve shqiptarë që kur kanë shkuar dhe kanë kaluar për herë të parë ufirin e botës, nuk i ka pritur njëri me krah hapur, por kanë bërë gjithfarë punësh dhe kanë kursyer për të mbajtur veten dhe familjet e tyre. Këto janë kursime të ndershme për cilat ne do të hapim rrugën e futjes në përbanka.
duke duke përjashtuar nga çdo lloj kontroli I çdo lloj natyre të regjimit të jetës përditshme siç ka ndodhur dhe siç do të ndodhë mbas amnistisë. Sigurisht që nga amnistia e përgjithshme fiskale do të përjashtohen kategorikisht të gjithë ata që I kanë të ardhurat e tyre nga krimi dhe sigurisht që amnistia e përgjithshme do të jetë fiskale dhe penale. Dhe do të votohet këtu me 84 vota që nuk do ketë shans që të vijë njëri dhe ta kthejë mbrapsh për arsye politike, por të gjithë ata që paratë e tyre I kanë nga krimi janë të paamnistueshëm. Ashtu sikundër janë të paamnistueshme të ardhurat e politikanëve dhe të rrethit tyre familjar, të gjykatësve, të prokurorëve dhe të rrethit tyre familjar, të punonjësve të policisë dhe të rrethit tyre familjar, si edhe të gjithë atyre drejtuesve të shtetit që janë subjekti I deklarimit të pasurive. Për këtë kategori nuk ka amnisti. Dhe parat apo asetet e këtyre kategorive që janë subjekti I deklarimit të pasurive nuk mundet asnjëherë të legalizohen nëse vijnë nga veprimtaria e palishme, ashtu si kundër për t'ju përgjigjur edhe një herë pyetjes së përsëritur të shumë njerëzve që pse OFL-ja merret me kriminalët dhe nuk merret me politikanët, pse OFL-ja merret me kriminalët dhe nuk merret me gjykatës e prokurorët, sqaroj se OFL-ja ka objekt të ofensivës vetë persona që e kanë kryer procesin gjyqësor. Pra personat të dënuar. Ndërkohë që politikanët apo gjykatësit apo prokurorët janë subjektet e deklarimit pasurive prej shumë vitesh dhe I takon institucioneve të drejtësisë që të shohin për çdo rast si pas nevojave të tyre për hetime, burimin e pasurisë së politikanëve apo të gjykatësve. Sikundër shpresoj që më herët se vonë, SPAK-u do të kalojë në fazën tjetër. Të ati procesi që ka nisur me reformën drejtësi, ku përmes vettingut kanë dalë jashtë sistemit shumë gjykatës dhe shumë prokurorë, pasuria e cilëve ka qenë e papërligjur, dhe do të shoh dhe do të thras ashtu si kundër është edhe në atë formularin e Bundestagut ashtu si kundër me siguri do tjetë edhe në kërkesën e Komisionit Evropian që gjykatësit dhe prokurorët të përgjigjen jo më para Komisionit Vettingut por para drejtësisë dhe të argumentojnë burimin e pasurisë së tyre që rezultoi e papërligjur gjatë procesit të vettingut. Kështu që mos t'i ngatrojmë gjërat, operacioni forca e ligjit është një operacion policor dhe nuk ndodh në një vend demokratik që operacionet policore të zhvillohen kundër politikanëve apo kundër gjykatësve, të cilët nuk kanë kaluar nga rruga e drejtësisë. Operacionet policor forca e ligjit zhvillohet në adresë të gjitha tyre subjekteve që janë dënuar apo janë akuzuar nga institucionet e drejtësisë, jo nga parlamenti, as nga partit, as nga prokurorët popullorë të tribunave të konferencave të shtypit. Kjo besoj në ndimon për të sqaruar që asnjë nga këto faza dhe asnjë nga këto veprime nuk përjashtojnë njëra tjetrën. Pra, veprimtaria e OFL-s është e fokusuar tek ndarja me thik midis paras së fituar nga puna, qoftë kjo para e fituar dhe e deklaruar, qoftë kjo para e fituar dhe e pa deklaruar, siç është paraja e kursimeve të emigrantëve që për një mjenjë arsye kanë bërë shumë punë në zezë
në vendet ku kanë shkuar, apo siç është paraja e shumë, për mos thënë të gjithë, sipërmarrësve këtu në Shqipëri, të vegjël ose të mdhenj, që nuk kanë deklaruar të gjitha të ardhurat e tyre, por sidoqoftë janë të ardhurat nga puna. Dhe për këto të ardhurat duhet dhënë mundësia që të formalizohen duke i amnistuar, natyrisht me një komision, me një taks e cila do tjetë shumë e favorshme, siç është në të gjitha amnistit fiskale dhe penale të planetit, për të përdorur për investime përsëri për njerëzit, ama me një afat caktuar. Dhe mbasi afati amnistisë mbaron, çdo para dhe çdo aset që është jashtë sistemit formalizuar konsiderohet para kriminale dhe aset kriminal dhe trajtohet njësoj si parat dhe asetet e krimit. Nuk ka më asnjë tolerancë të mundshme nga ana e shtetit. Dhe këtu dua që ta kenë gjithë parasysh që ne po përgatitemi të hyjmë në një tjetër nivel që lidhet me nevojën që ka vendi, por edhe me përputhjen e sistemit të kontrollit me sistemin evropian të kontrollit, që do të kërkohet që të regjistrohen, të deklarohen këtu në Shqipëri të gjitha asetet dhe të ardhurat që shqiptarët kanë jashtë vendit, dhe shteti shqiptar do të ketë detyrimin, por edhe kapacitetin, falë koordinimit me tjerët, për të kontrolluar të ardhurat dhe asetet dhe shtetës atë vetë jashtë vëndit. Kështu që kjo është një thirje në radhë parë për të gjithë ata që janë biznesmen me të ardhura të konsiderueshme, që kanë asetet jashtë vëndit, që t'i deklarojnë duke përfituar në amnistia, dhe të mos bëjnë shakara të cilat mund të kushtojnë shumë shtrejnët pas përfundimit të amnistisë. Amnistia do të vinë parlament shumë shpejt, do të konsultohet paraprakisht me grupet e interesit, por jo shumë gjatë, dhe do të vinë parlament për të bërë pjesë e gjithë ti procesi përpjekje për një zhvillim të ri të konsiderueshëm ekonomik dhe social të vendit. Në vijim do të kemi dhe masa të tjera të kësaj natyre, por gjëja që dua t'ju them të gjithëve është që këto masa, amnistinë e përgjithshme, fiskale dhe penale, ta shikojmë si një masë që duhet të jetë bipartizane, që nuk duhet ndaj partit, nuk duhet ndaj individët që përfaqësojnë këtë popull, sepse kjo është në interes të gjithë qytetarëve që janë në emigracion, të gjitha familjeve që kanë lidhje me ata që janë në emigracion, të gjitha atyre që kanë jetuar me një biznes vogël, apo të gjitha atyre që merren me biznes në Shqipëri. Dhe mbi të gjitha, kjo nuk është në interes të askujt ndër ne, sepse ne që jemi këtu, nëse kemi gjërat fshehura, nuk ka amnisti që na i lanë. Edhe herët ose vonë do duhet që të vijë dita e shumë pritur nga unë të paktën që të ndahet kjo punë, kush është kush në këtë histori, se që si jemi të gjithë njësoj nuk diskutohet, mjafton të na shikoni nga gjatësia, por është e pa diskutueshme që ashtu si kundër pemët si janë njësoj, si kundër kafshës si janë njësoj, njerëzit jo nuk janë njësoj, dhe ata që merren politik absolutisht nuk janë njësoj. Ka nga të gjitha, dhe besoj që kjo ndarje do të vi, si që po vinë shumë ndarje të rëndësishme pak nga pak, por hapas hapi dhe pa u lëkundur në këtë vëndin tonë, që deri para disa vitesh, duke i sikur s'kishte shans të dilte nga kthetrat e atyre që e mbajtën peng për shumë e shumë vite, dhe s'kishte shans të shpëtonte oligarkisë më të madhe financiare, që ishte oligarkia e gjykatësve dhe prokurorëve. Tani po e shikojnë gjithë që ajo oligarki po shkërmoqet, por është e sigurt që nuk kanë parë gjë akoma. Faleminderit.